me basketbollistin e Vllaznisë Redi Rakaj në prag të skuadrës me Partizanin që duhet të presim në transfer. Rakaj, një histori e mirë e skuadrës së javës së fundit, duke pas pasur edhe bashkëpunimin me teknikun e ri të Bekteshi. Ti kënaqur për këtë histori? Po, gats, në fakt është e vërtetë kena pas një histori shumë të mirë. Ekipi ka marrë një mund të them formë më të mirë që ka pas gjatë pan sezonit. Edhe normalisht ka të bëj shumë dora trajnerit të ri Bekteshit, i cili e ka ditë pak a shumë ku kanë kanë problematikat e ekipit edhe i ka rëgu ata ku kanë më koherent edhe më me zgjidhje të saktë. Pak a shumë, çfarë trajnerësh ka sjellë Bekteshi në skuadër? Po, mund të them kryesori është që ka sjellë është fryma e mirë e ekipit që secili lojtar që hen si prej stolit, si prej pesës parë që e fillon lojën, jep maksimumin prop, jep shpirtin për fanelën e për Vllaznin. Pra, duket një Vllaznin me potente, por ka të tjera edhe elementi i ri dhe elementi i skuadrës, por ka më tepër hapësirë. Kjo është shumë e vërtetë. Është hera parë që kanë një ndërthurje kaq të mirë mes të hujve, pra amerikanëve dhe shqiptarëve. Edhe është gjo për të përgëzu shumë, sidomos si vjet domethënë që është një ndërthurje shumë e mirë. Edhe nuk është bazu krejt loja vetëm amerikan, është ndo mënyrë shumë një të mirë. Personalisht Redi Rakaj si ndjehet me formën sportive? Personalisht momentalisht ndo në formë shumë të mirë. Shpresojmë të vazhdojmë kështu. Po normalisht kryesore është të jetë forma mirë e ekipit. Jo vetëm individuale. Po premtë ndonin në transfer me Partizanin mund të them ne isha më e rëndësishme fazës dytë. Sepse tu pop parashyrë se si kanë shku neshjet me kalendarin, pra. Edhe është ndeshja më e rëndësishme sepse synojmë dolim në majmë vendin e tretë që të ndeshën në play-off me Tiranën. Me këtë turi që ka skuadra javë të fundit, besoni që edhe në play-off Vllaznia mund të tentoj titullin? Normalisht ne jena vetëm me një qëllim shumë sakt në gry që vetëm fitore, nuk jemi për asgjë tjetër në fushë. Raka, sukses. Faleminderit.